وفلاسم بشبيجيمين كوشتفة فيالس لا إله إلا الله ويبرسريس هذا نير كوشتفة فيالس لا إله إلا الله تديش شكتيمين كساي فيالة تثواش مبيندية تبرنش تفيال تننش تروهش اللهوت دوغز باتوار كركيسة كساي فيالة تثواش كتو فيال ميتشل ترسي يوسي هيبوكريتت كي يثوشن مغوي بو يوم الزمر تثواش مسنشيريتت لارك شيركوت dhe shtata të kesh dashuri për këtë fjalë, për Allahun, për dërguarin e tij, për besimtarët, për veprat që i do Allahu, dhe të urresh kafirat, të urresh kufrin, të urresh veprat e këqija dhe kundërshtarët e profetit dhe të ummetit e islam. Pra këto janë kushtet e fjalës la ilaha illallah. Dija, bindja, pranimi, nënshtrimi, qiltërsia, sinqeriteti dhe dashuria. E kam sqaruar edhe herë tjetër që nuk është e thënë që çdo musliman të mësoj përmendesh këto kushte. E rëndësishme është të jetësoj muslimani. Domethënë ta thotë të fjalë me qetësi, me bindje, me dashuri për Allahun. Edhe nëse nuk di me i rendit këto kushte. Se ka njerëz që din me i rendit, por që nuk i kanë realizuar këto kushte. Nuk e thonë me aq dashuri për Allahun. Nuk e thonë me sinqeritet plot apo sinqeritet madh. Dhe ka tjerë që këto kushe nuk di me i rendit, po kur e thotë të fjalë, ka bindje, ka sinceritet. I përmbushin kushtet e fjalës la ilaha illallah. Kështu që ajo ku duhet përqëndrohemi ne është realizimi këtyre kushteve. Me e thonë me bindja është shkall. Ka bindje të zbehet, ka bindje të madhe, ka të plot. Edhe sinceriteti shkall. A që nuk ka as pak sinceritet, kur thot fjallë la ilaha illallah, nuk është musliman. Po ka njës që kanë sinceritet zbehet, vogël. Edhe njës t'il bjen gjunahe, mund bjen shirk vogël, po jenë shirk math. Edhe mund të dënohen për kosirë zjarë në gjehenemit, edhe pse e thot fjallë la ilaha illallah. Por amu a që e thot me sinceritet math, nuk ka vërdhujt dënim zjarë në gjehenemit. Fare. Atëherë të shpjegoj sot mbi pranimin. Pranimin e fjallës la ilaha illallah. Me pranu, me zemër dhe me gojë. Që është e kundërta e mos pranimit, është e kundërta e refuzimit. Kur Allahu i tha iblisit, kur Allahu urdhëroi melekët dhe iblisin që me rënë sejsh dhe ademit, iblisi refuzoi me një malësi, thotë Allahu në Kur'an, eba wa stekbara wa kane minel kafirin. Ai nuk pranoi, të regoi me një malësi dhe u bo kafir. Allahu thotë në Kur'an për popujt tek të cilët dërgoi të dërguarit, وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون كشتو سهير شنيكي بدرقوار نيو پارلايم نواز تدرقوار نيو شتت اتا شبني اليت لكسوزة نكو شتت دو مثلا پاريا شماني بيتن لارت نبني مالسيا كبتوهت ثان Ne i gjetëm baballarët tonë në një fe dhe ne do të vazhdojmë të ndjekim shembullin e tyre dhe ne do ecim në gjurmët e tyre. Qala wa law ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum, u tha i dërguari, ju do të vazhdoni në rrugën e baballarëve edhe nëse unë u kam sjell një rrugë, u kam sjell udhëzimin, rrugën e drejtë që u mungon të baballarëve tuaj. Ata than paria me një mëdhejt, kryelartë të than, inna bima ursiltum bihi kafirun. Ne nuk e pranojmë këtë me cilën në dërguat ju. Ne e mohojmë ata. Edhe më bënë kafira. Fënda qabda min hum. Fëndhur kefe kanë aqibetul mukedhibin. Thotë Allahu beslaj. Ne thotit në shkuam ata. Shiko se si është përfundimi i mohuesve. Allahu i lartësuar thotë në Kur'an, për kundërshtarët e profetit në Mekë, të cilët refuzonin të thoshin fjalë la ilaha illallah, la ilaha illallah me menje mallsi. Ai që refuzon me menje mallsi thot la ilaha illallah, e di që është hak kjo fjalë. E di që Islami është i vërtetë. Edhe mund ta pranoj. Thotë që po, e di, po nuk e pranoj. E di. Kjo është refuzim me menje mallsi. Thot Allahu Kur'an, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Kur u thuaj atyre la ilaha illallah, ata tregonin me një mallsi. Pra nuk e pranonin nga me një mallësia. Wa yaquluna inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Dhe thoshin, e si mund t'i lëmë ne hynit tona, idhujt ton, për shkak të një poeti të çmendur?
Pra me vjen mësi ata nuk e pranonin fjalën la ilaha illallah. Kështu që një nga kushtet është pranimi i kësaj fjale me zemër edhe deklarimi i saj me gojë. Në rast se robi e ka bindje në fjalën la ilaha illallah me zemër, po nuk e deklaron me gojë kur ka mundësi ta deklarojë. Se deklaron për shkak postit për shembull, ose që të mos e shajë njerëzit e fisit atë popullit të tij. Përderisa ka mundësi ta thotë fjalën la ilaha illallah dhe nuk e thot, nuk quhet musliman. Ky është bindja e ehli sunetit, dhe ky është hak kundërshtim me murjiat, siç janë Esharit për shembull, që një pjesë të cilëve thonë nuk është kusht me e thonë me gojë fjalën la ilaha illallah. Mund ketë mes kafirave sipas tyre musliman që do shpëtojnë ditën e gjykimit edhe pse nuk e deklarojnë fjalën la ilaha illallah me gojë. Po ky është devijim, ky është besimi murjia, kjo është vërtet. Kush ka mundësi ta shprehë fjalën la ilaha illallah dhe nuk e deklaron, qoftë nëse ka bindje zemër, ai nuk quhet musliman. Ai është kafir. Dikush për shembull ka post mes kafirave dhe mendon që po ta them fjalën la ilaha illallah, ta do më largojnë menjëherë. Edhe nuk e deklaron këtë fjalë. Kur ka mundësi ta deklaroj, atëherë ai nuk është musliman. Po në qovë se personi është i shtypur, nuk mundet me e thonë fjalën la ilaha illallah. Se po ta thot e vrasin, e dënojnë, e ndëshkojnë, i dhunojnë familjen, ky është i justifikuar të mos e deklarojnë me gojë. Dhe mundet që njëri i tillë, edhe pse nuk e din muslimore që është musliman, ai të shpëtojë në ahiret. Sepse nuk ka mundësi ta shprehë fjalën la ilaha illallah. Pra kur njeriu ka mundësi ta deklarojë dhe nuk e deklaron, nuk quhet musliman. Kur nuk ka mundësi ta deklaroj fjalën la ilaha illallah dhe ka me bindje, edhe mendon vetvete, edhe thot po më jepet mundësia kam me e deklaroj këtë fjalë, ky quhet musliman. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka ilustruar me një shembull, domethënë atë që e pranon fjalën la ilaha illallah, atë që e pranon dije dhe të vërtetën që solli profeti dhe atë që nuk e pranon. Është një hadith që transmeton Ebu Musa al-Ash'ari dhe që e sjell Buhariu në Sahihun e tij. Se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Mathalu ma ba'athanillahu bihi min al-huda wal-ilmi kamathali al-ghaythi al-kathiri asaba ardhan." Dituria dhe udhëzimi me të cilët më dërgoi Allahu dhe profeti janë si rreshtit e shiut që binë në toka të ndryshme. Bien në një tokë pjellore që e thith shiun, dalin bimë, edhe kështu me fjalë toka vetë fiton, por edhe njerëzit përfitojnë. Bie edhe një lloj tjetër toke që ruan ujin si pellk. Njerëzit pinë nga ky ujë, vadisin dhe u japin për të pirë dhe kafshëve. Rreshtet e shiut bien edhe në një tokë tjetër, lloji i tretë, tokë rënisht ose kripore, qian. La tumsiku ma'an wa la tumbitu kala'a. Jas nuk mban ujë dhe as nuk vinë gjë në ta. Profeti ka krahasuar diturinë që solli nga Allahu, ka krahasuar udhëzimin me rreshtjet e shiut. Në tokë nuk ka jetë pa shi. Të gjitha burimet ujore të pishme furnizohen nga rreshtjet e shiut. Në vendet ku nuk bie shi, është shkretir. Toka shkretohet, s'do ketë bim, s'do ketë jetë nëse s'do ketë rreshtje shiut. Edhe shpallja për zemrën, për mendjen, është si rreshtjet e shiut për tokën. Një zemër ku nuk ka dije, nuk ka udhëzim, është e shkret, është e vdekur, nuk e njeh të vërtetën. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka bërë krahasimin e zemrave dhe i ka krahasuar me llojet e tokës. Ka tokë të mirë pjellore që thith shiun, dali bim, gjelbrohet, edhe vetë toka përfiton, edhe njerëzit përfitojnë. Kështu janë dhe ata që pranojnë të vërtetën, që marrin dije, që udhëzohen dhe përpiqen me udhëzu dhe njerëzit, me udhëzon dije dhe njerëzve. Lloji i dytë, ata që e ruajnë si pellk, domethënë ata që ruajnë si pellk, domethënë ruajn ujin si pellk, lidhet aty uji. Kështu janë dhe zemrat që domethënë memorizojnë diturinë edhe e përcjellin, por që nuk e kuptojnë vetë, sipas një shpjegimi. Sipas shpjegimit tjetër janë ata që e mësojnë dijen, po përcjellin tjerëve, por nuk punojnë vetë me to. Dhe lloji i tretë i tokës, që as nuk mban ujë, as nuk dalin bimë në të, dhe nuk ka asnjë fardobije për saj. Të tillë janë ata që nuk e pranojnë të vërtetën, nuk e pranojnë udhëzimin. Ka thënë profeti në fundin e hadithit: "Fa dhalika mathalu man faqaha fi dinillahi fa 'alima wa 'allam wa mathalu fa nafa'a Allahu bihi an-nasa fa 'alima wa 'allam wa mathalu
بل لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. شو يعني ذا نيرزيت؟ شو يعني ذا زمرة ذا نيرزيت؟ Kaqë pranojnë vërtetën dhe e përcjellin ke njerëzit, kaqë se pranojnë vërtetën, nuk pyesin për ta, edhe nuk kanë asnjë far dobije, asnjë far hajri. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala, na i bëjtë dobishme këto që u thash, Allahu shumëleve të mira, velhamdullahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbih.